Në policinë e shtetit do të pranohen shumë shpejt vullnetarët, të cilët do të kenë të njëjtin rol si efektivët me ndryshimin e vetëm se nuk do të mbajnë armë. Ky fakt është bërë i ditur nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri gjatë fjalës së tij në konferencën Kontributi në sigurinë publike nëpërmjet arsimimit që u zhvillua këtë të martë në Tiranë. Unë besoj që ne duhet të rikrijojmë traditën e vullnetarizmit në siguri. Ndaj është kjo arsye pse ministrin e punëve të brendshme dhe në policinë e shtetit sot një grup specifik po merret për t'i hapur rrugë angazhimit vullnetar në policinë e shtetit nga trinj dhe trejat në Republikën e Shqipërisë. Pra do të thotë që nesër, pasi kjo mundësi t'jetë aty, dhe besoj duhet shumë shpejt, të rinj dhe treja mund vinë të angazhohen vullnetarisht në policinë e shtetit, pasi kanë kaluar një formim të caktuar në Akademinë e Sigurisë. Në konferencën ku morën pjesë dhe drejtues të lartë të policisë së shtetit, ministri Tahiri theksoi se sipas sondazheve, policia është institucioni më i besueshëm dhe pikë referimi për gjithçka që ndodh me shkeljen e ligjit.